And it's totally, of course. Në një intervist për BBC, kryeministri britanik Rishi Sunak u shprej tronditur nga lajmi se mbreti Charles si tret është diagnostikuar me kancer, ndërsa tha se shpreson që monarku britanik të shërohet sa më shpejt pasi sëmundja u zbulua në një fazë të hershme. Fatmirësisht është identifikuar herët dhe tani të gjithë po urojnë që ai të trajtohet dhe shërohet plotësisht, tha Sunak për transmetuesin britanik. Pallati Buckingham ka njoftuar se mjekët e kanë këshilluar Charlesin që të shtyjë angazhimet publike, por mbreti do që të vazhdojë kryerjen e detyrave si zakonisht. Pallati mbretëror nuk e ka specifikuar llojin e kancerit që ka monarku 75 vjeçar, megjithëse Charles i tretë u diagnostikua me kancer pasi mori trajtim për një zmadhim benign të prostatës. Ndërkohë, princi i Walesit pritet të kthehet në detyrat mbretërore të mërkurën, shërbimi i tij i parë publik që kur gruaja e tij ju nënshtrua një operacioni abdominal muajin e kaluar. Ai jo vetëm që do të kryejë angazhime pa ketë, e cila nuk pritet të kthehet në detyrat publike deri pas Pashkëve, por ai gjithashtu do të mbulojë disa nga detyrat publike të mbretit në javët e ardhshme.